Zhvillimi i turizmit i ka dhënë gjallëri lagjes historike të Beratit, veçanërisht në dy vitet e fundit. Banorët e lagjes Kala në Berat i kanë kthyer shtëpitë e tyre në funksion të turizmit. Në 2 ose 3 vitet e fundit, shtëpitë të cilat ishin të braktisura janë kthyer në bujtina turistike. Disa i kanë restauruar banesat e tyre, e të tjerë të ardhur nga zona të ndryshme, kanë bler shtëpitë dhe kanë investuar. Rreth 80% e banesave në lagjen Kala janë vënë në dispozicion të turistëve. Ata shprehin të kënaqur me përfitimet që kanë nga ky sektor. Shtëpia është kthyer në bujtinë, në restorant për komplet punojmë si biznes familjar këtu, edhe kemi rreth 3 vjet që e kemi kthyer nga pam interesin e madh të bujtinave, të restoraneve që kërkohet shumë. Sezoni i dytë që kemi hapur, vjet e hapëm për të parë, jetoni në qytet, e blem këtë shtëpi, e kemi kthyer për shërbim të turistave, jemi shumë të kënaqur, turista ka pa fund. Numri turistëve është rritur ndjeshëm kohët e fundit. Këtë vit trendi vizitorëve të huaj është në rritje. Sipas operatorëve turistik, ata vijnë nga shtete të ndryshme të botës, jo vetëm nga kontinenti evropian, por edhe nga ato më të largëta. Shumica e turistëve vijnë të organizuar në grupe. Ka turizëm masiv, që do të thotë janë grupe të mëdha, duke filluar nga 70 veta, 80 veta, autobuzat, kompaninë që fusin, janë të tëra nga të tëra rrugë. Ne gjetëm në qytetin e 1/1 dritareve një grup turistësh nga Holanda, të cilët e vlerësojnë qytetin e Beratit për historinë. Qyteti është shumë i bukur, kemi ardhur nga Holanda, jemi një grup personash që po qëndrojmë këtu, po kalojmë shumë këndshëm. Berati është një qytet shumë i vjetër, mund të gjesh gjithçka nga historia e hershme dhe diçka e tillë mua më argëton. Veç Kalas kanë vizituar edhe disa zona të tjera dhe më kanë pëlqyer shumë. Turistët nuk largohen nga qyteti i bukur shqiptar pa provuar gatimet tradicionale, duke u kthyer në vendlindjet e tyre me një shije të mirë. Pjatën e preferuar kanë përgesën që uaçojnë të parën, kanë specën e mbushur që i kanë aty, kanë patërxhanin e mbushur. Kemi dhe bamjet e furrës, jemi duke i gatuar ato. Berati zgjidhet çdo vit nga mira turist, jo vetëm për pjesën historike, por edhe për destinacione të tjera në zonat përreth.